Vlora përjeton një tjetër mbrëmje magjike të dielën në mbrëmje duke shënuar çeljen zyrtare të sezonit turistik 2026. Qindra qytetarë, turistë shqiptarë dhe të huaj mbushën sheshin në zonën e plazhit të ri, aty ku muzika, drita dhe energjia festive krijuan një atmosferë të paharrueshme që vazhdoi deri në orët e vona të natës. Nata e dytë e aktiviteteve solli performanca artistike spektakolare nga disa prej emrave më të njohura të muzikës shqiptare. Në skenë u ngjitën Ronela Hayati, Elgit Doda, Komando dhe Dexter, të cilët ndezën atmosferën me hitet e tyre më të njohura, duke bërë që publiku të këndonte dhe kërcente gjatë gjithë koncertit. Të rinj, familjar dhe vizitorë të shumt që kishin zgjedhur të kalonin mbrëmjen në Buzdetit, në një event që tashmë është kthyer në traditë për çeljen e sezonit veror në qytetin bregdetar. Energjia pozitive, performancat live dhe organizimi festiv e transformuan lungomare në zonën e plazhit të ri në një arenë të madhe argëtimi. Në fakt, Valon Fest vjen si pjesë e një agjende, një kalendari eventesh dhe artistësh të cilët do të na shoqërojnë për gjatë gjithë kësaj vere të nxehtë. Dhe çfarë është e mrekullueshme është se Vlora tani më është bërë e vizitueshme jo vetëm gjatë sezonit veror, për cilin ka qenë gjithë jetën i famshëm, por tani më në çdo stil e çdo sezon të vitit. Dhe kjo është për të tuar trokitur, edhe ju të Vlorës duhet jeni shumë krenar për qytetin tuaj, se është bërë absolutisht një nga qytetet më të bukura, jo vetëm të Shqipërisë, por të Evropës dhe të gjithë botës. Dhe sigurisht një aktivitet i këtyre për masave, njësoj sikur se ai i djeshmi, dhe si do të ndodhe edhe mbrëmjen e sotme, nuk do t'ishte i mundur nëse nuk do t'ishte fal organizatorëve, kështu që gjej rastin të bëj një falënderim të përzemërt për Bashkinë e Vlorës, si dhe kryetaren zonjën Bruna Mersini, për cilën kërkoj një tuartërkitje shumë të madhe. Pingo dita pongo nada sanu que ide Alma sirina ma busa na ma semana ma Ai de titu Esi a bomba mo No jemi rezoni si tu me nimo Edhe se në me da fat Se për ty Të them njerë faleminderit gjithve që jeni këtu sot. Faleminderit shumë edhe bashkisë që ka bërë të mundur që ne të jemi këtu sonte, dua një zhurmë të madhe. Edhe dua një duartërkitje të madhe nga të gjithë ju që jeni këtu sot, një shumë të madhe. A do kënaqena sot ajo? Një nga surprizat më të bukura të mbrëmjes ishte ngjitja në skenë e reperit të njohur Noizi, i cili elektrizoi publikun me performancën e tij energjike. Ritmet moderne, muzika plot adrenalin dhe entuziazmi të rinjve e kthyen koncertin në një nga momentet më kulmore të natës. E njihni Noizi? Mos e keni ndjekur e keni dëgjuar. Kamajsi, do ftoj në studio për herë të parë. Noizi! Muzika Noizi e ka përfituar që Noizi më të ledon kur Dojë që Noizi duhet për ma. Sot e kejt vati po me të kushat me mu Pa të preksë jo Sot e kejt vati po me të kushat me mu Pa të preksë jo Yo,
të kejtë vendi poblet. Kryetarja e Bashkisë së Vlorës Brunilda Mersini u ngjit në skenë teksa përshëndeti të gjithë të pranishmit dhe uroi një sezon turistik të mbarë dhe të suksesshëm për Vlorën. Kjo skenë nuk është thjesht magjia e një koncerti. Kjo skenë është zemra jonë, është ritmi, është ngjyra e Vlorës. Por magjia sot jeni ju, rinia e mrekullueshme e Vlorës. Shijojeni festën, shijojeni Vlorën, duajeni Vlorën dhe një sezon të mbarë me zemër për të gjithë. Artistët më të njohur shqiptar u bën bashkë në këtë event të veçantë, duke i shtuar edhe më shumë ngjyra nisjes së sezonit turistik. Aktivitetet artistike dhe kulturore pritet vijojnë edhe gjatë gjithë verës në qytetin e Vlorës, me koncerte, festa dhe organizime që synojnë të tërheqin sa më shumë vizitorët vendase të huaj. Me një sezon që premton gjallëri, Vlora konfirmon edhe njerë se mbetet një nga destinacionet më të preferuara të verës shqiptare, ku muzika, deti dhe atmosfera festive bashkohen për të krijuar kujtime të bukura për çdo vizitor.